Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët këtu në FIFA Mobile, ku më në fund doli dhe java e tret dhe kanë dalë super lojtar, ku shpresoj sot na bie lojtari mirë se Glen Qylësit qa si ka ro sot. Gleni si për shumë ka marrë tre lojtar të rinj, tre lojtar të rinj mrena një, dy a një dite, se me men. I ra Rivaldo te paguja me tre mishe, ndërkohë që mu më duhet Rivaldo. Rivaldo ka dalë një me sharca si që keni parë, ku ja, në qëllim Rivaldo këtu. Do me thënë, besoj se mundet që sot të marim Rivaldon, por pse mos na bie të paku me 3000 diamante, edhe Blenku 95 që kish. Home. Kam 35 maserane për ju që se dini, këtu për ta fusim Blenkun me shit, kena me hap gjithë ato pako, besoj diku te kena me i bo 15.000 diamante, shkoj marrim këto të ligës herë se si kena marr. Flak fare, 9700 diamante, jo keq, jo keq. 10.000 sa diamante kemi, 10.000 shkurt muhabetit. Shkoj marrim me këto diamante të tjera në çuna. Okej, për me marrë ca diamante kena me shku këtu te kronika, nuk e di a i plotësoni ju akoma këto, po unë kam bo shumë video tu i bëj, tu bo ca gjona këtu, inshallah kemi për me marrë 100. Dhe je normale që kemi vlla, si mos kemi. Dhe kemi fix 1000 sa, 1051, okej, flak fare që marrim 2500. Kena për të lujtë shumë gjona, se normale do bëjmë më shumë diamante, po sa për fillim, për momentin kena kaq diamante, mos gaboj merr ca diamante, këtu shkëm te play. Dhe te Tuhedi edhe te Vsataku te Manager Modi marrim diamante, ku këtu do marr 2600, gati 3000, okej, okej. Ku na raj lojtar 74, shpon Manager Mode sa do marrim? 850, edhe këtu jo keq. Y na ra Broja, Armando Broja. Vës atak, hajde pak të 1000. Y, s'merr më vës atak? What? Varja më, s'bënami 16.000 diamante kemi. Por është pyetja, do bie janë këto lojtar që duan 3, 2, 1. E di që keni ju? E s'po thirr Glendin, unë ta hapi ai, se fati im s'ka kufi o burr, unë e kam fatin super. Hajde, Glend e ke ti rrallën. Që më gjafat do ketë tu Glendi, unë po i iki tash. Po shkoj çik te dhoma. Fati Glendit e burr, fati Glendit. Super fare, Glendit i bie 109, shmu 104. S'ka kufi ky fat që kam unë e burr. Qa dinit ju? Imagjino në qëllin. Okej, për sharë sa mirë, kena me harxhu bese gjitha diamantet. Hajde 5000 diamante, hajde. Hajde, hajde. Qa 5000, qa 5000 o burr. Do shkem deri në gry me 5000. Më mirë ti ruajm, se din ju qa fati do kem. Këtu 102 ishte mirë. Vetëm sikur të bëj 103 tash. Le se s'ra si gjë. Bravo, super fat, super fat. Pse duhet ta kem këtë lloj fati mër burr? Ciao, fat. Sh. Ngela tu nejt pa fjalë, o vlla, s'di qa të them, o burr. Me këtë fat që kam, edhe naj shejtan mund ta ketë fatin më të mirë se unë, plak. What the hell? Fati që kam unë, o burr, nuk ka marim, o plak, s'ka marim. Por, java e tretë këtu të nderuar miq. Erdhi koha pra. 3, 2, 1. Hajde më pafshim. Ose, jo. E vendosëm dhe në ekipin e Roelit erdhi një Brazilian. Hajde. Brazilian. LW Ikon, një legjendë e Barcelonës, Rivaldo, ku Glendit, qylësit të madh, i rate tremishja, ndërsa Roeli e merr me sharca. Let's go. O, që janë këto? Që janë këto budallishi që ngelën të na dalë? Hajde. Do imagjinoni o plak, do ish Rivaldon, do maj Rivaldon. Edhe qofse se dini, Sa Mascherano kam 30 e sa Mascherano, 35 më zgaboj. Por, erdhi koha që të vendosim Rivaldon e pra tashi. Ndrova? Po. Rivaldo prap 113 e kemi overall, jemi goxha afër 114-ës. Për ju që nuk e dini, thjesht Rivaldon e sigurt që tashi do të qenë full, se Mascherano kemi sa të na det kokra qefit. Rivaldo, të nderuar miq. Nuk do rrezikoj ose me që kemi gjithë ato Mascherano. Hajde. Nuk e di. Nuk shkoj. Normale, normale. Dy Mascherano aty. S'ja vle me rreziku, çuna, thjesht kap e fut Mascherano sa kemi. Ec. Kena pa funo, valla, s'kena ku t'i çojmë. Ja kisha do Glendit ishte kështu. Glendi kishte shku kush e di sa over tash. Se ati ti duhen Mascheranot, për shkak se mori edhe LB-në, duhet i rrisi lojtarët. Edhe erdhi koha që Rivaldo ta çojmë. Raket hapsinore, amigo. Gold aty, 114 over Rivaldo. A ti bëjmë triblimin? Apo vrapin? Tre vrapa, ti bëjmë rounder edhe ti bëjmë një triblim, ë? Tashi flak fare bohet ky. Na kanë tepru, mos gaboj, diku tek. Po, 14 Mascherano, se me men. Jo 14, se di gjithsesi. Edhe këto të Rivaldos do ja transferoj. Këto të Rivaldos do ja transferoj Rivaldos. Let's go, ka lezet. Rivaldo niveli 29, 10.000 training transfer pointsa. Ky merr ka 1600. O të keqen, bro. Training Rivaldo, se të qenë full edhe këtë. Training. Dhe shikojeni ekipin e papar të Roelit, të nderuar miq. Tash i ka ngel veç Oliseja dhe prit i shohim statistikat Rivaldos. Dhe je Rivaldo ka 172 vrapin, 156 shutin, 134 pasimin, 169 driblimin dhe 104 fizikun. Lojtari Barcelonës, Rivaldo. Ndërsa këtë Rivaldon tjetër do të çojmë për kështu, do shesim për hekra. Flak fare. O, që bënë? 113 over, vetëm shikojeni ekipin e jashtëzakonshëm që kam. Tash i ka ngel edhe portieri, brapa Olises na duhet portieri, pastaj këto 107 çat e tjerë që do ikin me kalimin e kohës. A ta fus tu Rivaldon, çuna? Ky Rivaldo s'ka që më duhet, s'më duhet që s'më duhet, po. Se dia e vle me futu. Hajde fusim se s'ka që në duhet. Edhe që se ka pas në exchange kush e di qa tjetër. Okej, Rivaldo në morë më, çuna, boni të kjo video sa më shumë like, o çuna, se të tre mishe sot unë harroj gjot, pak të një më knaqin të bo like, se këtu në FIFA ta harroj unë që kam e mro në herë gjë e mirë. Nuk e di a ka nej pako më e mirë, se mos ka dalë shu si pa dashje, se si dihet kur të hapim këtë pakon free. Palhinja, flak fare. Edhe Palhinja në ratë, të nderuar zonja dhe zotrinj, zotrushka. Qa me bo pra? Gjithë këtë pyetje thuni. Gjithë këtë pyetje boni, ju thuni. A, mërë plak, na kishte rona i gjë e hajrit. I që, o plak, për zotin, e kam një boshllëk këtu, se di se si me shpjegu, o plak, që ngeli të më tho ha pako, ha pako. Ka dalë një gjëre këtu të Aqua vs Inferno. Edhe ju merrni super lojtar si që mora unë Rivaldo, kush do që ju duhet. Unë po mora, do marrë edhe nej kështu. Lojtar, ndoshta këtë Shulsen, se si e ka emrin në zotë e di, që është CM. Po do shohim javën e katërt, shpresojmë t'i bëjmë diku tek 700 sharca, pse jo, për në RW 108. Edhe pse me atë fat që kam, kur s'ka për dalë RW 108, se duhet me prit normale. Ta shi të football, o pret se s'pash i herë që ka dalë të ky eventi dhe Football Center, këto i kam pa shikur unë. A me i lujtë të pesta këto në video? Për me hap 10 mishen. Hajde, vetëm për ju për i lujt gjitha. Shihemi diku tek ose kur t'i mbarojmë ose do fus në pjesë tjetër. Hajde, paqim. Okej, çuna, kam futi super gol me Rivaldon, gol në dytë, të tretin e futa me Gurasin. Rivaldo direkt në shapar gol i parë. Flak fare. Rivaldo e merr topin, ja, bastoni këtu. Supozohet t'ja pasoja atij tjetrit, po po bo shumë lag loja, po na falni gjithsesi. Shpresoj mos ta keni shumë problem, po bustani. Flak Gurasi, e pasota Oliseja, kisha i Olise 109 që plak, prap do kisha me dalë në Olise 109 që do kisha marrë direkt në event të arshëm. Nuk ka në RW të kjo event, pak të kishte dalë Maradona. Maradona, në qoftë se del, se besoj se e marrë, se besoj do kushtoj 1500 sharca. Do marrë ose në i këshu RB. RB ndërkohë s'ka shansë unë, po nese. O kishim nga lojat e tjera. Rank, trank, trank, se qa themi zotë di o vlla. Shumë bukur, çuna. Quit, Di Lorenzo, Olise. Të maroj kjo loj, Balde boni byth, edhe Olise gjithashtu. Flak fare, pasojmë këtu të Gurasi, Gurasi e pasoj këtu drejt edhe godasim e bëjmë gol. Po kështu bëhet goli, kur tiki taka si Barcelona. Vetëm Maradona na ka ngel pa marrë, ta vazhdojmë këngën. Se lojtarët e të Barcelonës kemi sa dush. Rivaldon, kemi edhe Rivaldon e dytë që sa e futëm në exchange. Kuiti s'ka lujt, mos gabofsha, vetë Rivaldon duket kemi. Rivaldo, se di kë kemi tjetër. Vetë Rivaldon. Që para Rivaldës kemi pas Rivaldon, sa e hoqëm morëm Rivaldon. Mos gaboj, hera tretë që kam Rivaldon në ekip. Ju se dini një herë që ka qenë event. As unë se më men, po i event brapa Hall of Legend, kush e kujton këtë event, komentoj. Edhe pse tash i ky event s'kujtohet as nga FIFA, po nejse, hajtë paqim. Shimi! Hi! Pa da masa burr. Qishte kjo Allah? No, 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 nuk du, nuk du. Flak fare, ja ku vim të loja funi, zoja, zotri dhe dashamirë, si jemi këtu në topin e parë të Beckenbauer, e çote Olise, Olise të Beckenbauer, bën një kombinim kjo dyshje, ku merë topin nga Kolombiçka, që emri pas Beckenbauer, të keqen nderuar zonja, zotri dhe dashamirës, të ka Gurasi, upa, Ismaili, harrova fare që Empoli. Edhe ky e boz byth kët, Ben Beckenbauer, si ka ky. E çote Gras, Grasatoria. Kuja, Kujoti, si Gerardi më se ngatro. Hajde, Ismaili, Rivaldo, aja, offside, offside. Pse Rio Rivaldo offside, bërse sa të more. Një ditë një offside për Rivaldon. Mos gaboj tre neshje. Jo, ka pesë neshje, kjo neshja 5, 4 gole e kam fut me Rivaldon deri tani. Prandaj jemi flak fare. Neshja kalu mos futa asnjë, të neshja par futa 2, të neshja dytë se disa futa një më duket, të neshja tretë një, i bie 4 gola 5 neshje, edhe të kjo në qoftë se s'fus asnjë, atëherë varja. Gurasi pra, je, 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 nuk bëhet kështu, o, Guras. Grasatoria më rëbut, Grasatoria. Kalafiori, e çote Olisea, Olisea, e çote Gurasi, Gurasi nga Kina, shko e paso, e paso të Topolina, të Kuiti, Kuiti shko së një qafë dhe hajtë në Aqen Vasquez. E di që jeni, po e letë luj loja, unë se. Po e myllë videon. Kështu, po e ndal videon. E, po lu loja. Bye bye. Dhe më thënë, më pashëm sa të marroj kjo loj. Nuk e di pse hapa videon, po hajtë po i lu në këto minuta se o gjynafu, burr, mos me fut minutat e fundit. Se ku e krosoj këtu se di, po topja çojt e durët e portierit. Atë ishte Asllani aty që kishte bë. Një mut kishte bë, më keq. Ha, offside top. Ora, Olise, se në nxive jetë me këto offside. Ah, t'ja fusi dorë gjumën sot maroj kjo. Ha, po harroj, harroj që jemi video, harroj. Flak fare, flak fare, Gerardi. Olise, ku Rivaldo, më plek. O Rivaldo. Whoop, no, Ismaili. Ismaili më i fortë se Rivaldo, për që kjo ide, o plek? Ismaili edhe shqiptarët kishin. Opa, që traverse, amigo. Okej, do hapim edhe 10 mission extra time, ku shpresojmë ose i lojtar 108 RW, ose në i këshu në CM, RB, LB, RB, LB, RW edhe portier 108 që sipër. Pse jo 109 që vlla? Edhe pse jo shumë sharca, me qëllu shumë sharca i marrim direkt, pak të 250 se aty qëllin shumë sharca, mos gaboj 250 e sa. Pak të qëllin shumë sharca, mbi 120, s'do ishte keq. As pak i herë, 120 sharca u të keqen, po me qëllu as i gjë, nuk di qa them o vlla. Do miki truni këtë fat që kam. Tjerëve tu i ro të 2500 që 109 që edhe mu të mos mro të 3600 të mro të 3604. Jo, Allah, nuk ka mundësi e burr. Fusin hakun ato se s'ka shan. Tash i shihemi sa t'i fusim me këto 5 lojtar te extra time, kështu si pa dashje dhe të hapim 10.000 extra time. Let's go. Shita marrë me këtë lojtarin. Atu shisnin këtë i kisha bë një biliardun. Ndërkohë këto të tre as me i shit bashkës 100 milion s'kushtojnë. Mirë, mirë, exchange. Por e se mos shitën këto se di, jo s'shitën besoj. Uj droga. Droga Glendit, droga më fal. 5000 aty, në 10.000 extra time. Më në fund jena këtu duke hap extra time-in. Pas një kohe dy javore, shumë të gjatë të drejtën. 10.000 extra time pra, Daily Picks dhe a jeni gati? A, jo, si ka kjo. A jeni gati? Hajde i 108, qaj 100, o, s'biga 109 ashtu e. Mirë, 108 shpak. Lutem, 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 lutem! No way, bro. No way, bro. No way, bro. A jeni tu tall me mu? O, zot! Jo, vë, s'ka mundësi. Nuk e di a shitëm, po se besoj këtë, po marrim këto 50 sharcat. Si ka mundësi gjë e harë, ja nuk u shiska. Flak fare, çuna! E kanë qa me lot, o çuna, e kemi qa me lot, super gjona kemi marrë sot. Këto 50 sharca s'janë gjërë pak të 100 sharca. Kishin ra. Le, le, se knaqa. Dy herë që kam hap ate. 205, 106 më qëllet e kalu më duhet. 105. Të 306, as 107, qolla, as 107, që ta fus prap në extra time ose me naj exchange, të bina i gjë herët. Jolla, nuk don, nuk don. Gjithmonë thot ajo, ose do t'japim kët, ose më keq. Jo, burr është e shkrume. Edhe mos harroni aktiva që keni në vrë të lartë, futuni te kjo lig, sepse thjesht është super dhe flak fare. Shumë bukur. Tu të liga që pas kanë shkruaj dhe blek. Priti shkruaj edhe unë e mora më në fund Rivaldon. E mora Rivaldo. Ju përshëndes Ndes në. Video. Përshëndes në video nga video. Mirë, me qeram këtu të liga, për shkëtja përmend gjithë 113-ave. I pari është AA, do i vlerësojmë ekipet një çuni që e kam kështu, është ky hapsi i ligës, menaxheri i ligës. AA-ja, Barça, Oriol Bossi, Koldi, Leo 2012, DQPMNK, Pomponi, se ku shoku se di, Arli Shtata, Kozak FC-ja, Messi the best që jam unë do me thënë, Donaldi, Rersi, Ricardo, 1, 2, 3, me që ram të ky talenti, po ja vlerësojmë çik ekipin ku nis Henry, Hernandez, Garrincha. Sulmin e ka flak përveç Garrinchës, me sa e di unë se ky është shoku im. Ky këtë Hernandezin e ka marrë sot, Bernardon e ka marrë kur ka dalë java dytë, Matuidin e ka marrë nga java parë, Xabi Alonso me skushën e ka super, kaq di them. Në mbrojtje, Kerkes mor, Bastoni, Di Lorenzo dhe De Gea. Kerkes i ndryshoje dhe mbrojtjen pjesën tjetër e ke super, t'jap një not 9 nga 10 lale, nuk e di pse ta thash 9 nga 10, po nëse flak fare ke ekipin. Mos kujto se po të marr në i nat. Flak fare. Tash ku e lam Donald, QRS, Ricardo, Gary, Bobby, Zenit, Ore, Blank, Oresti, që ky është menaxheri joni mall i ligës. Okej, këtu do me thënë, është Diaz 113, Pele 114, Pulisic 112, Pedri 112, Makele 113, 113 Modric, 111 Di Marco, 113 Cannavaro, 112 Koemani dhe 110 Alexander Arnold, që vetëm Arnoldin duhet ta ndryshoj, ky edhe De Gea, por De Gea e ka super. Me sa di unë, o plak këtë Di Marco duhet ta ketë marrë ri, të ri, ky se maj mend këtë pas Di Marcon, por nese.